Aktivitetet sportive konsiderohen si një nga mënyrat efikase për një shëndet të mirë, por këtë ditë nxehta mjekët këshillojnë reduktim të tyre. Sforcimi i trupit në temperaturat e larta sipas kardiologëve mund të shkaktojë probleme me zemrën. Mund të jesh palese me kondicionerje, domethënë je i mbrojtur, por që çdo gjë me kujdes. Flasim për njerëzit e zakonshëm, sa ato që kanë risk kardiovaskular, ato do të bëjnë vetëm ecje në terren të drejtë, domethënë në rrugë pa sforcime. Edhe nuk lejon domethënë të shkallët që të ngjiten sepse krijojnë një ngarkesë kardiovaskulare. Kardiologët sugjerojnë gjithashtu shmangje të pijeve energjike, alkooli dhe sa më pak ushqime me yndyrë. Pijet energjike, pijet alkoolike, kjo dietë, kjo përbën risk. Pastaj rritjes së temperaturave gjatë stinës verës, vërehet një rritje e fluksit të pacientëve, sidomos moshat e rrezikuara që janë meshkujt mbi 50 vjeç, femrat mbi 60 vjeç, me sëmundje kardiovaskulare. Për të kaluar ditët e nxehta pa probleme, bluzat e bardha këshillojnë një dietë të pastër me sa më tepër lëngje, perime e frutave të stinës.